Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Kura naturale me gjengjefil, qep dhe huzër që do ju mrekulloj, ja që farë shëron. Gripi mund të jetoj të eksendet ose si përfaqet e prekshme për dyri në 28 orë. Në 60% të rasteve të tëftorës në barë botën, mjekët të rekomandojnë përdorimin e antibiotikëve. Donës të së mundja nuk shkaktohet nga një bakterë. Përpastojnë në këto raste, antibiotikët janë krejtë të nevojshëm. Kura naturali me gjengjefil dhe hudhër kundër kollës. Kolla mund të bëhet problematike nëse zjatë për një kotë të caktuar. Ndonë se ajo përbën mënyrën më të shpejtë të pastrimit të rrugëve të frimarjes, nga sekrecionet e trasha, kolla mund të jetë problematike. Nësa ajo së gjatë, bitet javë, atëherë nuk duhet të ashtu një asë dhe një minutë të akimin me mjekun. Që të siguroni se kolla do të ikë bashkë me sëmundjen, përveç medikamenteve, duhet të konsumoni dhe produkte naturale që e pastrojnë organizmin. Për këtë kur naturali ju nevojiten, 2 lukë gjelle me gjengefil të freskët të grirë hol. 2 dhe i në 3 thelpin hudrë të të soptuar, Lëngu i një qepe, 2 lukë qaj me mjallë, 2 gota me uj 500 ml. Përgatitja Hidhe një uj në një tengjere. Shtoni gjengefilin e grirë ose të prerë në feta, si pas dëshirës. Shtoni hudrën dhe më pas lërën i të marrë valë në një temperaturë mesatare. Më pas, ullin një temperaturën, mbyllën një kapakun e tengjeres dhe lërin një përbërstit të zimë për 5 dhe në 8 minuta. Iqën një tengjerën nga zjarri dhe lërin një tëftohet pak, kulloni një lëngu në një nqelqi dhe shtoni një lëngu në qepës, hidni edhe 2 lukët e qajt me mjaltë, për mirë dhe pjeni. Kjo kur duhet konsumuar 2 ose 3 herë në ditë, kundër kohës me sekrecione dhe asaj të thatë. Për fëmijët mbi 5 vjeç duhet të konsumojnë nga pak çdo ditë, derisa kolla të qetësohet, por jo më shumë se 3 deri në 4 ditë rresht. Hudhër dhe xhenxhefil, kura kundër gripit dhe kollës. Nëna natyrë i ka dhëruar njerëzimit një sër produktesh dhe ushqimesh Mjaft efikase për luftimin e sëmundjeve. Disa pritur janë gjengefili, hudra, limoni dhe mjalti. Me këto përbërës ju mund të përgatisni një kur krejt naturale kundër gripit dhe tëftorës. Hudra Hudra ka veti antibakteriale dhe lufton virozat. Ajo është të lëbësore për një imunitet të fort dhe duhet konsumuar qdo ditë. Mjë po duhet të keni kujdes nëse keni tension të ullët. Gjengefili Kjo shardok i shëndechëm ka rol që të sues për stomakun dhe lufton inflamacionin. Limonët Këto agrumi janë teje të pasura me vitamin C dhe antioksidant. Këto të fundit ndimojnë dhe forcojnë imunitetin, por nga nga tjetër luftojnë baktere dhe viruset. Mjalti Mjalti është një alat i fuqishëm i organizmit. A i është e jeti pasur me enzima, vitamina dhe minerale, të cilat janë thelbësori për shëndetin. Mjalti ndimon në largimin e infekcioneve dhe përdori gjërstisht kundër kolës. Me gjitha të me mjaltin duhet të tregoni kujdes, sepse temperaturat e larta shkateroj enzimat që a i përmban dhe zbejin fuqin e ti. Kjo limonat mund të pjet nga të gjithë, përveç fëmijëve në në moshën vjeç. Jan, 2 vjeqë. Për bërstit janë 2 dhe në 4 thelpin hudhër, 3 dhe në 4 feta të hola gjëngje fili, njalt uj, 2 dhe në 3 limon, përgatitja. Meni një kavanoz një litërsh dhe hidhe një thelpin të hudhërës të grirë holë, shtoni fetat të gjëngje të freskët, mbuloni me ujë të pishëm të nxehtë dhe lëreni bashkë për 20 minuta. Më pas, shtoni lëngun e dy dhe në tre limonëve dhe mjalti si pas dëshirës. Sa i përket sa të mjaltit, mund të shtoni një qerek filgjani qaj me mjalt. Ju mund të filtroni lëngun ose të lini gjengjefilin dhe hudrat, brënda në kabanozë. Lëngu duhet konsumuar në temperaturën e ambientit dhe jo i ftohtë. Një mënyrë tjetër është që të gjithë përbërësit t'i përzini së bashku në një mikser dhe më pas masën ose t'a holoni me uj ose t'a përshini në lëngjet të tjera. Qep kuqe dhe mjalt i laqë naturor për kolën, zidni një qep të shëndechme në madhësime satare, qëroni qepën E prini në disa pjesë dhe e vendosni në një enë të thellë, të cilën pastaj e mbushni me mjalt. Kombinimi i mjaltit dhe qepës ka kohë që njihet si një ilaç natyral efektiv kundër kollitjes. Avantazhi i këtij përbërës natyror medicinal është se mund t'i merrni në çdo kohë të vitit dhe është shumë e mundshme ti keni gjithmonë në kuzhinën tuaj. Gjithashtu gjatë përgatitjes së kurës nga këta përbërës, ju e dini se keni përdorur përbërës natural në krasi me shurupet e blera apo të tjera produkte që shpesh përmbajnë konservans, gjyra dhe aroma artificiale. Qepë dhe mjaltë për kolë si pas kësaj recete, ju duhet një qepë e kuqe, 2-3 luk mjaltë natural, përgatitja bëhet në këtë mënyrë. zidhni një qep të shëndechme me madhësti të mesme. Qëroni qepën e prini në disa pjesë dhe vendosini në një njën të thellë të cilën e mbushni me mjaltë. Enën e mbuluar mirë e lini të qëndroj në temperaturën e dhomës për një natë. Mëngjesin tjetër kulloni një përzirën me një garstë të trash ose sitë. Kjo është një dosë për një ditë të vetëme. Mirë një lukë gjellë nga këshërup gjdo dy orë apo më shpesh. Me siguri pas një kohë të shkurëtër do të ndjeni, se mirë një fri letë dhe së shpejti, do të filloj të që të zohet kolitja. Jini me kolë, kjo është i latë që i shkëllqyë shumë natural. Gjingër ishtë një alat i shkëllqyër natural, kundërlojeve të ndryshme të sëmundjeve dhe këtu do ju të se si ta bënja të më të shishëm me recetën e gjengje filit të ëmbël. Për ëmbëlstir në ushqim, pa tjetër do të kemi nevoj për një sasi të madhe të sheqerit dhe të konsumohet një pjesë të këti gjengjëri të ëmbëlstuar i cili do të nëndimoj të eliminojmë kolën dhe do të ndimoj shumë në procesin ton të tretjes. Ja si mund të përgatitet, Për bërstit, 500 gram gjingër të freskët, 500 gram sheqer, ju mund të përdo një sheqer kalami dhe një gjusë më litri uj. Përgatitja Së parë ju duhet të mirë një rëjnë gjingëri me lëvoshk, pas taj prini atë në kuba ose në feta të hola, si ju preferoni. Vendos një uj në një enë, hit një gjengjefil në të, ndërsa e keni përgatitur. Vlojë një përred gjusëmore dhe e sa gjingëri të jetë shdukur. Mirë një copat e të, të gjengje filit, vendosë një përsërinë të nxere, të mbuluar me ujë dhe shtoni sheqerin. Trazdojë një përgatitje në her pasere dhe pas rreth 25 minutash, gjingëri juaj do të jetë mbëllësuar dhe do të jetë gati. Lërë një më pas të thajt dhe ngrija të për disa orë, Receta e gjengjefilit me mjalt Nëse nuk dëshironi të përdo një sheqer, ju mund të provoni një receta alternative me mjalt. Në këtë rast, procedura është edhe më e thirsht. Doza është një fil mjalt për 2 kg gjengjefilit të freskët dhe 2 gota uj, dhe më pas procedura është si më parë. Gjithashtu u që rezulton nga vlimi i gjengjefili dhe i sheqerit nuk duhet të hidhet. Mund të apini atës si një qaj bimor për tretje dhe freskuese. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi ndiri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.